Nesër në 29 komuna dhe në qytetin e Shkupit si njësi e veçantë administrative mbahet raundi i dytë i zgjedhjeve vendore. Sot është heshtje parazgjedhore dhe kryesisht kjo mas respektohet nga pjesëmarrësit në proces. Hapësira midis dy raundeve ka kaluar e qetë, nuk është njoftuar për ndonjë incident që ka lidhje me fushatën, por retorika nga shtabet e partive nga ana tjetër ka qenë mjaft e ashpër. Megjithatë, paraqitja e partive shqiptare në Strug ka qenë shembullore. Kandidati i Bashkimit Demokratik për Integrim Arben Labënishta, i cili nuk arriti të shkojë në raundin e dytë, ka bërë fushat gjatë këtyre dy javëve së bashku me Zjadin Selën e Partisë Demokratike Shqiptare nëpër vendbanimet e Strugës. Zoti Sela garon me Vlado Koçovskin e VMRO-s në pushtet, por që ka dhe mbështetjen e opozitës maqedonase. Gara në Strug shikohet si fitore ose humbje e njërit apo komunitetit tjetër etnik. Sipas statistikave të regjistrimit të vitit 2002, Struga ka 57% shqiptar, 32% maqedonas dhe të tjerët turq, torbesh e rom, ndërkohë që një numër i konsiderueshëm i shqiptarëve kanë emigruar në përvendet e Evropës dhe në Amerikë. Garuesit premtojnë për mirësimin dhe zhvillimin e infrastrukturës rrugore, të ujit dhe kanalizimeve, ngritjen e objekteve të kulturës dhe sportit, ndërsa nuk kanë munguar as premtimet për punësime. Kryetari i Komisionit Shtetëror të Zgjedhjeve, Boris Kondarko, u ka bërthirje sot votuesve që të dalin në numër sa më të madh në ato komuna ku votohet nesër në raundin e dytë, të votojnë sipas vullnetit të tyre personal, të ushtrojnë të drejtën e tyre kushtetuese pa patur frikë nga askush. Fshehtësia e votës dhe flet votimit është e garantuar me ligj, thot zoti Kondarko. Shqiptarët do të drejtojnë komunën e Tetovës, ku ka rreth 78.000 votues të regjistruar. Në balotazh atje janë Teuta Arifi nga BDI dhe Sadi Bexheti nga PDSH, që garon për një mandat të dytë. Në Gostivar me 75.000 votues garojnë Rufi Osmani i Rilindjes Demokratike Kombëtare për një mandat të dytë dhe Nevzat Bejta nga Bashkimi Demokratik për Integrim. Në këto dy qytete vlerësohet se pakica maqedonase mund të përcaktoj fituesin. Në komunën Qajir të Shkupit me mbi 55.000 votues garon Izet Mexhiti për një mandat të tretë, ai është nga radhët e BDI-s dhe Muhamet Thaçi nga Partia Demokratike Shqiptare. Shqiptarët shkojnë në balotazhe edhe në 6 komuna të tjera rurale. Kandidatët e BDI-s fituan postet e kryetarëve në 8 komuna qysh në raundin e parë. Për Zërin e Amerikës nga Shkupi, Isak Ramadani.